Ka qenë i veçantë emisioni Rallës Studio Sport transmetuar mbrëmjen e smërkurës në RTS Shkodra, ku në panel kanë qenë kampionët e botës në futboll për Policinë IPA. Trajneri Ardian Zhuraj dhe kapiteni Orsi Radohina kanë folur për suksesin e ekipit të Shkodrës në këtë veprimtari. U morën masat dhe u vlerësu maksimalisht dhe tregunin sepse ne jemi në gjendje që të tilla aktivitete t'i përballojmë, pra janë aktivitete me rëndësi. Ishte një aktivitet shumë i bukur, kishte plot sfidë, ishin ekipe shumë përgatitur. Normalisht ka emocion tjetër kur përfaqëson kombin tonë. Kjo ishte edhe më thënë edhe plusi jonë që u bollën vendin tonë, kishim motiv shumë më tepër. U bë shkoj gjithçka mirë, shqyr dolëm edhe në lojën tonë se edhe ata nuk janë pa përgatitur. Por shpresojmë që ta vazhdojmë këtë veçori. Ndërkohë, përmes një lidhje direkte nga Gjermania, presidenti i Vllaznia Boks, Mondi Ndou, ka folur për aktivitetin e organizuar fundjavën e kaluar në Shkodër, memorialin e boksit dhe ndeshjet e profesionistëve. Jam shumë i kënaqur me aktivitetin, pavarësisht se ishte koha e nxehtë dhe nuk e lejoj të ishte aq që duhun për boksin në palatin e sportit. Temperaturat e larta, por pjesëmarrja kjo e mirë. Sa i përket merkatos së Vllaznisë, komenti analistit Apollon Haxhi është shoqëruar me pozitivitet, por pa lënë mënjanë dhe kritika.